u ban një investim në kohë rekord deri në shkurt, u rimbursua 50%, është një teknologji cila ka trefishuar eksportet, është një teknologji e cila shërben dhe për herë të parë shkon produkt final në Shtetet e Bashkuara. Për herë të parë mund të fillojmë të marrim certifikatat ISO 22000 dhe për herë të parë mund të themi që jemi të gatshëm që këtë produkt ta çojmë tek konsumatori në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Europë pe eksportin që trefishohet në këtë kompani. Me ndihmën e Alp Kalosianit që në Amerikë për të eksportuar, për të patur një treg pa kufi, në qoftë se 2500 fermer që grumullojnë nuk do të jenë, kjo fabrikë pastaj duhet të vijë çelësi sepse nuk mund të përballojë. Janë kapacitete kaq të mëdha sa vërtet nuk mund të përballohet. Në qoftë se unë kam patur një magazin lart që mund të magazinosh rani 100 ton, sot kam magazin për 900 ton. 80% e gjithë eksportit që neve marrim paratë që futen në Shqipëri, 80% e tyre përfundojnë direkt në xhepat e fermerëve të Shqipërisë. Në shtesat më me nevojë që kalojnë. Këta inspektor qoftë i Durrësit, qoftë i Tiranës që kanë ngel dhe mendojnë akoma që rrogën duhet ta marrin këne, ata duhet kanë kam të shkurtër. Ata nuk duhet të shkelin në fabrikat tona, por edhe në të njëjtën gjë, unë personalisht dhe të paktën me shoqatën time premtojmë që sinqerisht jemi shumë të ndërgjegjshëm, paguajmë energjinë elektrike në mënyrë kategorike, të bëjmë regjistrimin e punëtorëve se do të jetë turp të dalim para punëtorëve në radhë të parë, nëse ne vjedhim haptas, nëse nuk regjistrojnë një punëtor jetë duke vjedhur haptas. Por edhe këta duhet të hiqen një herë për gjithmonë. Për sa i përket skemave të investimeve të cilat u futën për herë të parë si vjet, me bindje të plot ju them që në gjithë qarqet e Shqipërisë kemi përfitues dhe kemi skena të suksesshme. Ne jemi të fokusuar në mbështetjen e sipërmarrjes, sepse sipërmarrja jep zhvillim të gjithë sektorit, jep zhvillim fermerëve, jep perspektivë zgjerimit të prodhimit, por natyrisht përfshin në këtë nismë një sër faktorësh, duke filluar që nga ata që transportojnë, ata që paketojnë, ata që ambalazhojnë.